Kryetarja e Komisionit Qendror Zgjedhor Valdete Daka, sonte në Rubikon, sharon gjithçka rreth vendimit të KQZ-s për verifikimin e votuesve të diasporës, si dhe përgatitjet institucionale për zgjedhjet e jashtëzakonshme. Pjesë e debatit janë edhe përfaqësues të subjekteve politike në vend. Si do të votojë diaspora? Përse ndryshoi KQZ mënyrën e verifikimit të votuesve të diasporës? Cila do të jenë koalicionet parazgjedhore? Si ndodhi që KQZ e certifikoi kandidatin për deputet e Tem Arifi në zgjedhjet e kaluara? A do të certifikohen kandidatët për deputet me vepra penale në 3 vitet e fundit? Për këto dhe gjithçka tjetër rreth zgjedhjeve e koalicioneve parazgjedhore, sonte në Rubikon Valdete Daka dhe përfaqësues të gjitha subjekteve politike në vend. Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Bira Peja, Interex, Cima Construction, Klima Sun dhe Albi Group.